Pas 32 vitesh si antar i Kongresit Amerikan, Eliot Engel është larguar dhe 3 janari është dita e tij e fundit në këtë post. I njohur si kongresmeni mik i shqiptarëve, largimi Eliot Engel nga Kongresi Amerikan është përshëndetur nga disa politikanë në Tiranë dhe Prishtinë. Kryetari i Partisë Demokratike Luizin Basha shprehur mirënjohje për kontributin e kongresmenit Engel për çështjet e shqiptarëve, veçanërisht mbështetjes për njohjen e Kosovës. Ndërsa ushtruesi i detyrës së presidentit të Kosovës Vjosa Osmani ka vlerësuar vendosmërinë e Engel, shtetë ndërtimin e Kosovës dhe mbështetjen e tij për të vendosur drejtësi.